Bardhi, në një debat të zjarrt me Sarën, shpreh dyshimet e tij në lidhje me besueshmërinë e saj. Ai thot Zarës se ai ndjen se nuk mund ta besojë atë, duke nxjerrë në pa ndikimin e ngacmues të saj ndaj tij. Sipas tij, Sara ka një sjellje që mundohet ta përfshijë atë në konflikte me të tjerët, duke provokuar sherr dhe rivalitet me konkurrentët e tjerë në ambientin ku ata ndodhen. Bardhi, i sinqert në shprehjen e ndjenjave të tij, ka shprehur se ka dyshime në lidhje me ndjenjat e Sarës ndaj tij. Ai thot se ka ndjenjen se Sara nuk e don atë, por thjesht po e përdor për qëllime të tjera. Ky moment i sinqert dhe i hapur krijon tensione të reja në dinamikën e marrëdhënieve mes tyre. Duke shtuar një element emocional dhe konfliktual në skenën e tyre, ky konflikt midis Bardhit dhe Sarës mund të shërbejë si një pjesë e rëndësishme e zhvillimit të historisë në skenën ku ata ndodhen, duke rritur nivelin e intrigës dhe përqendrimit të teleshikuesve të ndërveprimet komplekse dhe emocionale mes personazheve.